Vetëm pak ditë nga hapja e regjistrimeve të maturantëve në universitetet publike e private, Universiteti Polis është përballur me një fluks kërkesash. Ka një rritje gati rreth 20% të numrit të aplikimeve dhe në fazat e testimit që kemi konstatuar në tre datat që ne kemi kryer teste, numri është i krahasueshëm me vitin e kaluar, gjë që na bën optimist që edhe si vjet ne do të ruajmë stabilitet në pranime. Aplikantët nuk janë ndruajtur as fakti që ky universitet, ndryshe nga të tjerë, aplikon testimin e studentëve. Dhe kjo e ka një arsye. E bëjmë të përzgjedhur dhe kandidatët serioz. Rendja drejt këtij universiteti është motivuar nga një kartë e fortë besueshmërie, vendi i parë në listën e akreditimit të bërë nga Ministria e Arsimit përmes Agjencisë Britanike për Cilësinë në Arsim në shkollat e larta në vend. Ne kemi kënaqësi që jemi në grupin e parë me 6 me vlerësimin maksimal. Rektori Aliaj këshillon maturantët të kushtojnë vëmendjen e duhur rankimit të universiteteve ku duan të jenë pjesë. Çdo institucion bën politikën e vet të marketingut. Shikojmë reklama, oferta, shpeshherë edhe tërheme për ulje bursash, tarifa të ulta, transferimet jo të qarta. Unë do të orientoja publikun që të mos çorentohet dhe të gënjehet nga këtë lloj promovimesh pseudo të thosha. Do të kërkoja që njerëzit të mos merren shumë me fjalë, është në interesin e tyre dhe interesin e publikut që gjë parë të verifikojnë pranë Ministrisë së Arsimit dhe Agjencisë Kombëtare të Kontrollit Cilësisë të Akreditimit, të verifikojnë cili është statusi i akreditimit për çdo institucion, përfshirë ne dhe gjithë tjerët. Universiteti Polis ofron mundësi studimi në arkitekturë dhe dizajn urban, planifikim dhe menaxhim urban, art dhe dizajn, inxhinierin ndërtimi, studime mjedisore dhe program profesional dhe eficiencë energjetike. Si antar të disa shkollave europiane, Polis e sheh procesin e edukimit si formë të ndryshimit të shoqërisë që mundëson vazhdimsinë e zhvillimit përmes transmetimit të dijes.